Besimtarët katolik në mbar botën kanë kremtuar sot festën e Pashkëve, duke i drejtuar syt nga selia e shenjtë në Vatikan. Papa Francesku ka udhëhequr meshën e shenjtë në mesnat duke u kthyer dita e diel. Ai vetë ka ecur duke kujtuar ecjen dhe mundimet e Krishtit, ndërkohë që në mesnat ka njoftuar për gjithë njerëzimin edhe ngjalljen e tij. Në fjalët dhe lutjet e Atit të Shenjtë, një vend të veçantë, zuri edhe realiteti sotëm botëror, ku mbizotërojnë luftrat dhe dhuna, që nga lindja e mesme e deri në Afrikë. Ndërkohë, edhe atje ku nuk ka luftë, varfëria dhe sëmundjet vijojnë të shkaktojnë dhimbje njerëzimit. Në fakt, gjendja e njerëzimit sot ishte përsëri në qendër të vëmendjes së Papa Franciskut, edhe në mëngjesin e së dielës, teksa ai u shfaq para besimtarve në sheshin e Shëmpjetrit. Ati i Shenjtë uroi të gjithë njerëzve ditën e madhe të Pashkëve, duke dëshiruar më tepër paqe dhe harmoni, më pak vuajtje e më shumë prosperitet për mbar njerëzimin.